Shikues të nderuar, ju përshëndes, do të jemi bashkë me edicionin informativ të lajmeve në Ora News. Gjykata e apelit ktheu për rigjykim në shkallën e parë me një tjetër trup gjykuese çështjen e vulës së Partisë Demokratike duke rikthyer në pikën 0 për plasjen mes grupimeve. Gazetarja Mola Luku ndodhet pranë selis blu kur në orët në vijim priten reagime dhe lëvizje. Mola, mirëmëngjes. Në fakt, fillimisht do doja të bënim një përmbledhje të asaj që ndodhi dje në gjykatë dhe reagimin e parë të Kryedemokratit Berisha. Të përshëndes Arnold, atër si që tha dhe ju, gjykata riktheu në shkallë të parë vendimin për vulën dhe logon e Partisë Demokratike, duke kthyer në zero në fakt të gjitha ato përplasje që pati mes dy grupimeve dhe të gjitha ato mundime nga gjykata të tjera dhe vendimet e gjykatave të tjera të cilat janë marrë gjatë kësaj viti. Mund të themi se Arnold se reagimi i kreut të Partisë Demokratike Sali Berishës ka qenë akuzat e drejtë për drejta kundrejt kryeministrit Edi Rama duke u shprehur se është ai që po e mban peng, ai që po e pengon në fakt marrjen e vulës së Partisë Demokratike dhe sipas tij ai nuk do t'i jap demokratëve të drejtën që të kandidojnë në zgjedhjet e 14 majit. Mund të themi se kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha e cilsoi edhe gjykatën, vendimin e gjykatës si një vendim që nuk u mor bazuar në fakte dhe bazuar në të gjitha provat që trupi përfaqësues kishte, por si një vendim të ndikuar nga kryeministri Edi Rama. Mund të themi se ky reagim në fakt ka qenë direkt pas vendimit të gjykatës së apelit cila e riktheu në shkallë të parë dhe vendimin për vulën dhe logon e Partisë Demokratike, duke e kthyer kështu procesin në zero dhe rikthimin në shkallë të parë do të thotë se vula dhe logoja e Partisë Demokratike i mbetet akoma grupimit të Enkel Lejda Libeja. Kjo ka qenë dhe një reagim i Kryedemokratit, duke u shprehur se një vendim i marrë nga Edi Rama nuk do të cilësohet i drejtë dhe se vendimi për zhbërjen e vendimit të gjyqtarit Agron Zhukri, i cili njohë kuvendin e 11 dhjetorit, nuk është e drejtë nga ana e gjykatës apelit dhe se rikthimi i çështjes në zero është i padrejt. Mund themi se mund të dëgjojmë edhe një reagim që pati kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha mbrëmjen e dieshme. Lexuar vendimin e përgatitur kohë më parë në zyren e Edi Ramës të paralajmëruar kohë më parë, trupit diplomatik ose ambasadorve të caktuar të akredituar në Tiranë, të paralajmëruar në Parlamentin Shqiptar. Por sot, gjithashtu, jemi në një orë, në një kohë, prove të vërtetë. Dhe unë kam besimin më të madhë se demokratët shqiptar janë të vendosur të mbrojnë me çdo kusht dhe me çdo çmim pluralizmin politik në Shqipëri dhe Partinë Demokratike. Meriton çdo ndëshkim. Partia Demokratike është sot një parti më fuqishme se kur. Ajo do mbledh këto ditë forumet e saj dhe në mbi bazën e këtij qëndrimi armiqësor asgjësues të shpallur nga narkoshteti dhe Edi Rama do marrë të gjitha vendimet e duhura për të vazhduar misionin e saj në mënyrën më të fuqishme. Ishte ky reagimi i Sali Berishës mbrëmjen e djeshme me njëherë pas vendimit të gjykatës së apelit, ndërkohë që rikthehemi sërish me gazetaren Mola Luku. Mola, në fakt ka pasur edhe një reagim të kampit tjetër të Alibeje, cili ishte ai? Dhe një reagimi deputetit Enkel Lejda Libeja, i cili në fakt e cilësoi si një augur të mirë vendimin e gjykatës së apelit për rikthimin e çështjes në shkallë të parë. Arnold, mund të themi se në këto momente po mbërrin në selinë e Partisë Demokratike dhe kreu Sali Berisha.
në këto momente, siç po thoja edhe për reagimin e Engeled Alibea, i cili e cilsoi si një ogur të mirë vendimin e gjykatës, duke u shprehur se në këto ditë, në këto vështirësi, demokratët duhet të bashkohen më shumë se kur kundër regjimit të Edi Ramës, kështu e cilsoi edhe vetë Engeled Alibea, i cili u shpreh se ata do të shkojnë në zgjedhjet e 14 maj dhe se do të dalin triumfator kundrejt në fakt regjimit të Edi Ramës, kështu kanë qenë edhe cilësimet të cilat i ka vënë vetë Engeled Alibea. Ai gjithashtu në fakt ftoi të gjithë demokratët që të lënë më njëm për kënaqësi dhe të jenë bashkë në përballjen e 14 majit, duke cilësuar ashtu edhe kandidatët më të mirë që nuk vendosin interesin e tyre personal, pra kandidatët që ai ka dërguar në zgjedhje, por interesin e qytetarëve. Mola, nëse mund të marrësh një prononcim Sali Berishës rreth platformës Ali Bey për bashkim? Por në fakt presim të marrim dhe një Zoti Berisha. Zoti Berisha. Atëherë Arnold, siç e pat, në fakt kreu i Partisë Demokratike nuk dha një reagim rreth vendimit të gjykatës së apelit të ditshëm dhe nëse do të lirohet Celia Blu, kjo ishte pyetja që u bë nga gazetarët. Presim në fakt se çfarë do të thotë edhe sot në orën 12 do të mblidhet edhe kryesia. Në fakt, përpara se të shkojmë tek kryesia, pra ishte ky reagimi i Alibeut ditën e ditshme, ka patur një platformë Mola për bashkim sipas tij. Po, sipas tij ai ftoi të gjithë demokratët në fakt që të bashkohen në zgjedhjet e 14 maj, siç e cilsoi dhe ai si një betejë kundra Edi Ramës. Kto kanë qenë fjalët e Alibeaj dhe gjithashtu në fakt ai kanë nxjerr deri më tani një listë kandidatësh edhe pse jo e plotësuar për zgjedhjet e 14 maj ku i ka cilsuar si kandidat, të cilu nuk do të shikojnë interesin e tyre personal, por do të shikojnë interesin e qytetarëve. Kjo ka qenë dhe reagimi i dieshëm i Engeled Alibeaj. Gjithashtu në fakt Arnold mund të themi se edhe deputeti Darsula dha një reagim ditën e sotme në rrjetet sociale ku u shpreh se vendimi i gjykatës nuk duhet të gëzojë asnjë nga demokratët, por që ata duhet të bashkohen për zgjedhjet e 14 maj siç është për të edhe betejë kryesore. Në fakt Arnold, ne kemi dhe disa një grup deputetësh të cilët janë asnjanës dhe nuk kanë zgjedhur asnjë nga grupimet as atë të Sali Berishës dhe as atë të Engeled Alibeaj. Ndërkohë deputeti Dashnor Sula gjithashtu u shpreh se duhet të ftohen të gjithë kandidatët edhe ata të primareve, që të shkojnë në zgjedhjet e 14 maj në vulon dhe logon e Partisë Demokratike dhe duke mos zgjedhur asnjë mundësi tjetër apo koalicion, siç është një nga alternativat në fakt të cilat i ka mbetur edhe Sali Berishës për të shkuar në zgjedhjet e 14 maj me atë të koalicionit, nëse Engeled Alibeaj do të regjistrohet në emër të Partisë Demokratike. Ndërkohë Mola, kur pritet që përfaqësuesit e grupit Alibeaj të drejtohen Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për regjistrim, ku ndërkohë sot në fakt është regjistruar edhe Partia Socialiste. Po, në fakt Arnold, siç e tha dhe ju, sot në orët e para të mëngjesit u regjistrua edhe Partia Socialiste në zgjedhjet e 14 majit, ata dërguan edhe shkresën për regjistrimin dhe kërkesën për regjistrimin në zgjedhjet e 14 majit në ambientet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe në fakt e vetmja partia Arnold e cila nuk është regjistruar akoma për zgjedhjet e 14 majt mbetet ajo e Partisë Demokratike. Në do të shikojmë deri në datën 6 mars në fakt është afati i fundit edhe për regjistrimin e antarëve të KZAZ-ve, e cila është afati i fundit dhe data e fundit të cilët mi mbetet sipas kodit zgjedhor në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe mbetet për t'u parë nëse Partia Demokratike do të regjistrohet në logon e Engeled Alibeaj, por gjithashtu do të shikojmë nëse grupimi i Sali Berishës dhe kandidatët e primareve do të zgjedhin një alternativë tjetër ose do të shkojnë me anë të koalicionit me Partinë e Lirisë, pasi edhe Partia e Lirisë në fakt ka dërguar një kërkesë për regjistrimin e zgjedhjeve të 14 majit, edhe pse jo me kandidatët e tyre, pasi ata do të shkojnë në koalicion me grupimin e rithemelimit të Sali Berishës. Ndërkohë Mola, edhe një pyetje të fundit, Partia Demokratike ditën e sotme ka thirrur kryesinë e saj, përveç Sali Berishës kanë mbërritur të tjerë deputetë aty dhe diskutimi që pritet nis, cili është? Po, në fakt Arnold, siç e thash dhe pak më parë, në orën 12 do të mblidhet dhe kryesia e Partisë Demokratike këtu në ambientet e Selis, përveç se ju e pat vetë edhe mbërritjen e kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berishës, ishin dhe deputetë të tjerë të cilët kanë mbërritur, ishte deputeti Flamur Noka, nga ana tjetër kanë mbërritur në ambientet e Selis të Partisë Demokratike edhe ish kryetaria e Kuvendit Josefina Topalli, e cila në fakt nuk ka zgjedhur që të jetë shumë e angazhuar në politikë këto vitet e fundit, por ditën e sotme ajo u paraqit në ambientet e Selis, ku ndoshta do të jetë edhe pjesë e mbledhjes së kryesisë në Partinë Demokratike. Mola, të falenderoj për gjitha detajet e përcjellura nga Celia Blu, ndërkohë që
ishim me gazetaren Mola Luku, teksa do të shkojmë tashmë me gjykatën e Tiranës, teksa ka dënuar me burg, ka lënë në burg vrasësin e tre grave, Dan Hutra, 40 vjeçari që vrau tre gra, dhe plagosi tre të tjera të mërkurën në Tiranë, doli sot para gjykatës për të njohur me masën e sigurisë për krimet që tronditën vendin, një krim në fakt që ka tronditur të gjithë vendin, bëhet fjalë për Dan Hutrën, 40 vjeçari i cili ishte dënuar në fakt edhe në vitin 2009 për vrasje, po ashtu kishte tentuar të arratisaj nga burgu në vitet në vazhdim dhe ka deklaruar në fakt se nuk kam penduar ditën e sotme në seancën që është mbajtur në gjykatën e Tiranës. Bëhet fjalë për 40 vjeçarin Dan Hutra, ai nuk ka shfaqur asnjë shenjë pendese. Para gjykatës ka thënë se i kam bërë të gjitha me vedi të blot. Kur më dënuan për dhunë në familje, më dënuan pas një provë, ndaj bëra të gjitha, i pranoj të gjitha dhe nuk jam i penduar. E Tleva Kurtin e vrava se i vëllai deshi të më helmoj në burgës shprehur ai. Çfar ka thënë prokurori i pranoj, i kam bërë të gjitha të menduara dhe nuk jam i penduar për të gjitha ngjarjet, kisha motivet e mia, ka deklaruar ai. Ndërkohë do të shkojmë për të tjera detaje për të me gazetarin Edison Vatnika. Edison, të përshëndes, në fakt, si shkoi dita e sot me seanca për Dan Hutra? Po, në fakt, Dan Hutra, autori serialik, tre krimeve të kryera ditën e mërkurë dhe tre plagosjeve të tjera të gjashtë grave, në fakt, është faqur brënda kafazit të xhamit i qetë me bluzën e të cilin ka kryer dhe krimet në bluzën e ti kishte ende njolla të gjakut, ndërsa para trupës gjykuese në fakt ai ka pranuar të gjitha krimet duke u shprehur se për të gjitha këto krime unë i kam bërë për motivet e mia. Për sa i përket sulmit ndaj familjarëve të ish-bashortës, ai e ka cilësuar si një sulm pasi ato e kanë futur në burg për dhunë e familje, por pa pasur prova konkrete. Ndërsa për vrasjen e Tleva Kurtit, ai është shprehur se atë e ka bërë për motive të vëllait e vet Vladimir Kurtit, të cilët ishin të njëjtin qeli, duke u shprehur se Vladimir Kurti në momentin që unë isha në qeli ka tentuar të më helmojë dhe për këtë arsye unë jam kundër përgjigjur atij duke i vrarë një familjar. Pesë akuza rëndojnë ndaj Dan Hutrës, ato janë vrasje rrethana cilësuese ndaj dy ose më shumë personave, vrasje me paramendim, vrasje mbetur tentativë, plagosje rënd me dashje dhe armbajtje pa leje. Me datën 1 mars në fakt ku kishte vetëm 2 javë që kishte dalë nga burgu Dan Hutra, ishte futur në ambient dyqani duke marrë disa enguzhine me styre edhe një thik ku ka shkuar në zonën Astirit dhe ka plagosur një të afërmen e tij, pra duke cilësuar në rrethin shoqëror, bëhet fjalë për Mariana Gurakushin për shkak të një borxhi që sipas tij nuk ja kishte kthyer. Por në fakt ai shpreh para hetuesve që Mariana kishte dashur pra ta vras, por në pamundësi për ta vrarë pasi u futën njerëz të tjerë në dyqan, atë e ka lënë thjesht të plagosur. Pasi ka kryer krimin në zonën e Astirit, ai është nisur në drejtim të Paskuçanit në banesën e ish-bashkëshortës së tij, duke u futur brenda banesës pra me makinën e cila ishte marrë me qira me një Benz të zi me targë 531 OK dhe ka parkuar para oborrit të banesës, është futur brenda në oborr duke u konfliktuar fillimisht fizikisht me ta dhe më pas ka marrë armën e zjarrit duke qelluar mbi familjarët e ish-bashkëshortës, ka lënë të plagosur në fakt ish-bashkëshortën e tij dhe vjerrën ish-vjerrën e tij, ndërsa ka lënë të vdekur kunatën e tij, pra ish-kunatën e tij dhe nusën e vllait të ish-bashkëshortës, të cilët këto dy të fundit në fakt humbën jetën menjëherë për shkak edhe të breshërisë lëshuar në drejtim të tyre. Nga ana tjetër, pasi ka kryer krimin në Paskuçan, ai është nisur drejt zonës së Kamzës në rrugën Beslidhja në banesën e Vladimir Kurtit aty ku sapo ka shkuar në banesë, në fakt ka thirrur me të madhe nëse ka njëri në këtë banesë, aty ka dalë Etleva Kurti, ndërsa menjëherë sapo ka parë Etleva Kurtin, ai ka zbrazur katër plumba mbi të duke e lënë të vdekur dhe më pas duke u larguar pikërisht nga zona e Kamzës me një destinacion tjetër, zonën e Sharrës. Sapo ka mbërritur në zonën e Sharrës, në fakt objektivi i tij ishte të vrisë edhe një person me iniciale RS, i cili sipas tij bënte fajtor për vdekjen e babait që kishte vdekur pra në një zonë të Kuksit rreth 23 vite më parë. Nga ana tjetër, teksa është futur brenda një dyqani për të marrë disa ushqime pra dhe shishe ujë për shkak se ishte sëmurë me pra duke përdorur insulina
dhe kishte nevojë për ujë, një fëmijë pra e ka parë, ka pikasur që personi që po u fut në dyqanin e tij ishte një person i cili po kërkohej nga gjithë policia, pasi edhe gjithë mediat e publikuan foton e tij, sigurisht aty është trembur duke u shprehur se e kishte, pra ishte në djeni që e kishte parë dhe mund të lajmëronte, pra kishte frikë që mund të lajmëronte autoritetet, por kishte lënë makinën duke hypur në kodër të sharrës për të vëzhguar edhe banesat në të cilën pritej të shikojë dhe objektivi i tij. Por në atë moment pjesë e familjes së djalit, të cilës ishte në dyqan, ka lajmëruar komisariati numër 6 për personin e fjalë ku është angazhuar puna në fakt nëpërmjet edhe GPS-it të makinës së marrë me qira nga Dan Hutra, është organizuar puna, është ngritur grupi kontrollit, është bërë në fakt rrethimi i gjithë zonës dhe më pas janë bërë negocime për të vendosur në një farë mënyrë, por ato kanë nuk ka pranuar pra të shkojë drejt policisë, por u ka shprehur punonjësve që un kam kryer vetëm 70% të punës, më lini të vrasë edhe një tjetër person duke i referuar shtetasit të RS. Sapo është arrestuar, është futur drejt drejtorisë së Tiranës, ka qenë bashkëpunëtor me policinë duke rrëfyer të gjitha krimet dhe duke u shprehur se ato i kanë bërë gjitha me vetdije të plot për shkak të motivet të cilët i kishin ndodhur më herët në jetë dhe këto persona i bën të shkaktar për shkatrimin e jetës së tij. Sigurisht tashmë gjykata vendosi ta lërë në burg pa afat, në të njëjtën kërkesë ishte edhe prokuria e cili u tretua trupës gjykuese për ta lënë në caktime masë sa arrest në burg, nga ana tjetër nuk është kërkuar as paktën kartel mjekësor apo gjendje të shëndetësore mendore, pasi një gjë e tillë nuk pra pavarësisht krimeve të kryera dhe pavarësisht dyshimit që kishte hetuesi për çrregullime mendore, një gjë e tillë nuk është provuar, pasi ai shprehur që i ka bërë të gjitha me vetdije të plot dhe nuk është penduar as pak. Edison apo hetohet në fakt ai edhe për mundësinë e përfshirjes në ngjarje të tjera kriminale? Sigurisht, Arnold, duke qenë se është një person, mund të themi një kontingent i krimeve të kryera, por edhe atë se çfarë është regjistruar në të mërkurën në 1 marsi, të policia ka dyshime për përfshirjen e tij në disa ngjarje të tjera, janë ngjarje në të cilën ai shpeshherë ka qenë i akuzuar në bankën e të akuzuarve për vjedhje, për përdhunim, për akuzën e vrasjes në vitin 2007 dhe sigurisht dyshimet janë për përfshirjen e tij, por sigurisht duhet të faktohet edhe me prova konkrete në mënyrë që edhe akuza tjetër të ngrihet edhe për Dan Hutrën 40 vjeçarin. Edison, falenderoj për gjithë raportimin nga gjykata e Tiranës sa i përket dënimit të 40 vjeçarit Dan Hutra për vrasjen e tre grave të mërkurën e 1 marsit në Tiranë. Ndërkohë, ulja e temperaturave ka bërë që me fshatrat turistik të Voskopojës dhe Dardhës të ketë reshje dëbore gjatë mbrëmjes kaluar. Gazetarja Iris Reshda na përcjell situatën. Iris, të përshëndes. Të përshëndes Arnold, gjatë gjithë natës së djeshme ne kemi patur reshje bore, borë në mars, që në fakt duke parë edhe situatën që këtë vit nuk kemi patur shumë ditë me borë, sërish është një çudi për sa i përket kësaj situate. Në fakt nuk ka problematika, reshjet kanë qenë reshje shiu në qytet, ndërsa në zonat malore, kryesisht në fshatra turistik të Voskopojës dhe të Dardhës, kemi patur reshje bore, por jo të një dendësie të lartë. Bora ka arritur nga 3 deri në 5 cm. Për shkak edhe të reshjeve të pakta, në fakt nuk janë krijuar problematika as në fshatra turistik të Dardhës dhe Voskopojës. Në fakt Dardha është një nga fshatrat që shpesh herë kur ka reshje të shpeshta dhe të dendura të borës, ka dhe probleme në qarkullim për shkak se bëhet bllokimi i rrugës kryesore dhe do të duhet që kontraktorët të jenë gjithkohës në teren për të hapur rrugën. Në fakt edhe mbrëmjen e djeshme ata kanë qenë në teren, por si duket nuk ka patur aq shumë borë sa të sjellë edhe problematika. Të gjitha akset nacionale janë të kalueshme, ndërkohë që ne korçarët jemi ende në pritje, duke qenë se parashikimet janë që do të ketë borë edhe në ditët në vijim. Jemi në pritje të shikojmë nëse bora do të jetë vetëm në Dardhë dhe në Voskopoj apo do të ketë edhe në qytet. Ndërkohë kjo sjell edhe pozitivitet sa i përket turizmit apo vizitave në këtë zonë, Kires. E vërtet, Arnold, në fakt janë turistët dhe vizitorët, ata që gjithmonë në fundjavë, atëherë kur ka borë, dynden drejt
drejt të dardhës, le të themi. Duke qenë se në qytet ne nuk kemi patur rreshje të shpeshtabore, kanë qenë më të shumta vetëm në Dardhë dhe në Voskopoj. Janë këto të dyja fshatrat që zgjedhin turistët për të vizituar. Ka patur një bum turistësh për sa i përket muajit janar dhe shkurtat e ku ne kemi patur rreshje bore, kanë qenë më së shumti familjar me fëmijët e tyre të cilët kanë dashur që të bëjnë ski, pasi ne në Dardhë kemi dhe një pistë skish, ndërkohë që ka patur edhe aktivitete të tjera që janë organizuar kryesisht në Voskopoj, ku student të universiteteve të Tiranës, mbaj mend këtë të fundit të Universitetit të Sporteve, kanë ardhur për të bërë hiking dhe po ashtu edhe për të bërë ski në Voskopoj, duke qenë se kemi dhe aty një ambient shumë të mirë me natyrën dhe me ajrin e pastër, dhe po ashtu është mundësia për të zhvilluar edhe këto aktivitete. Iris, të falenderoj për gjitha detajet e përcjellura nga situata meteorologjike në Korçë. Ndërkohë ishe me gazetaren Iris Rezhda, do të vijojmë me të tjera lajme. Izolimi nga pandemia COVID-19 ishte një nga shkaktarët e dy fishimit të numrit të përdoruesve të lëndëve narkotike në vendin tonë. Punojësit social që kujdesen me rehabilitimin e tyre thonë se vjet re një ulje numrit të përdoruesve dhe shtim i vajzave të varura nga këto substanca. Numri i përdoruesve të lëndëve narkotike është tuajse i dyfishuar në vitet e fundit. Olton Koreshi, punonjës social i qendrës Aksion Plus, thotë se izolimi në kohën e pandemisë COVID-19 ka ndikuar negativisht në këtë situatë. Sidomos pas pjesës së mbylljes së COVID-it, domethënë duhet thënë që janë rritur me rreth 50%. Domthonë kemi pasur rreth 700-750 përdorues, tashmë flasim për 1150-1200 përdorues në të gjithë vendin. Fatkeqësisht, mosha e përdoruesve është ulur, ndërsa nuk mungojnë as gratë e varura nga këto substanca. Ne vetim që është ulur mjaft mosha e të rinjve apo adoleshentëve eksperimentues, dhe nuk po flasim këtu vetëm për drograt e lehta apo për marijuanën, apo për kanabisin. Po flasim eksperimentues edhe me drograt e forta, fatkeqësisht duhet thënë heroin apo kokain. Në Tiranë janë më të shpeshta rastet e më pas vjen dursi. Viktimat e kësaj varësie kryesisht vinë nga një shtresë ekonomike e ulët ose mesatare. Por niveli ekonomik do thënë që është mesatare dhe i ulët, të jemi realist. Është për të ardhur keq, sepse edhe individët që vinë nga familje me një background, do thosha, goxha të ngritur, përsëri janë ata që i kanë shëmbur urat e bashkëpunimit, bashkëveprimit, të ndihmës me familjet e tyre. Fatkeqësisht, rehabilitimi nuk ka mjaftuar në çdo rast, pasi disa i janë